Danish ju Knio, rruga që gjendet në zonën e Saukut ku më parë kanë munguar investime, do të kthehet në një aks të rëndësishëm për të shërbyer të gjithë banorëve të zonës. Kryebashkiaku i Tiranës Erjon Velia vlerëson bashkëpunimin që kanë treguar banorët e zonës, të cilët duke liruar vetë hapësirat e zona, i kanë dhënë mundësi bashkisë për të zgjeruar trotuaret. Në fillim falenderoj gjithë banorët për bashkëpunimin fantastik që ne kemi pas në këtë komunitet. Është një nga komunitetet unike ku gjithë banorët kanë dhënë një kontribut, kanë liruar nga pak nga vëllia tyre që të ketë një trotuar. Në komunitetet si ky, ku qytetarët shikojnë se si puna e bashkisë është cilësore për fshi dhe trotuaret, edhe pikat e kalimit, do të thotë mbi të gjitha që komuniteti ka pasur të gjitha vlerat e kulturës të dikujt që jeton në kryeqytet. Velia i vlerësoi ritmin me të cilin po ecin punimet, ndërsa bëri të ditur se projekti për ndërtimin e kësaj rruge do të përfundojë brenda fatit të caktuar. Ne po maksimizojmë shumë muajt e verës që të punojmë teksa njerëzit janë me pushime, kështu që do të kemi pak to llovi këto javë derisa ne kemi bërë punimet me pjesët më të mëdha të rrugës edhe infrastrukturën e rënd, dhe pastaj sigurisht do të vazhdojmë gjatë vjeshtës me asfaltin, me sinjalistikën, me ndriçimin për të siguruar që dhe kjo lagje e Saukut të jetë gjithashtu pjesë integrale e Tiranës. Synimi i bashkisë është që e gjithë zona nga qyteti Studenti deri në Sauk të kthehet në një nga polet e Tiranës së ardhshme, e pajisur së pari me infrastrukturën e duhur urbane. Projekti e parashikon që përveç rrugës të realizohen kanalizimet, shtrirja e linjave rezerv të telefonisë, si dhe e pajisja me ndriçimin e nevojshëm dhe gjelbrim.